Publikojnë momentet e grabitje së bankës së nivellit të dytë në durës, në gjarje ndodhur një, një ditë më parë. Imajet e materialit filmik janë marrë nga kamerët e siguris. Dë personat armatosur dhe të maskuar hynë në ambjentet e bankës dhe në nënkërcenimin e armëve, në të marrin parat nga kasa. Si të shiet dhe në video, në fillim hynë në bankë personi i cili ishte i maskuar si i moshuar, ku në subë mbante një qantë, pas ti afrojt grabitës i dytë, i cili është i armatosur. Në momentin e grabitis në bank ka patur klient, të cilët e në rguar me njëherë, dërsa punojnë si të janë fshehur po shtavolinës së punës. Grabit si i qetë ka marrë shumën e parave dhe më pas është lërguar së bashku me shokun e ti. Në bashkëpunim e njëri tjetërin ata mundu të grabisin 8.800 dolar, 7.000 euro dhe 17.800 lek të vjetra. Policia mundi të arestoj si autor të dyshuarin 31 vjeqara të banduka, dërsa është identifikuar dhe autoritjetër dhe popunohet për kapin e ti.